Në zhvillime sot në Kosovë, deputetja e Parlamentit Evropian, Doris Pack, tha gjatë një vizite në Prishtinë se Kosova dhe Serbia duhet të përmbushin kriteret themelore para se të synojnë antarësimin në Bashkimin Evropian. Si pasaj, Kosova duhet përqëndrohet në reforma dhe në veçanti në luftën kundër korupcionit, ndërsa Serbia nuk do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian pas zgjidhjen e çështjeve me Kosovën. Në këtë kuadër, ajo bëri thirrje për rivendosjen e lirisë së lëvizjes në veriun e banuar me shumicë serbe. Zonja Pack ndodhet për një vizitë faktmbledhëse në prag të debatit në Parlamentin Evropian për gjendjen në Kosovë. Nga Prishtina, njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Europarlamentarja Doris Pack tha sot në Prishtinë se Serbia nuk do të jetë pjesë e Bashkimit Evropian pas zgjidhjes së çështjeve me Kosovën, ndërsa Kosova vetë duhet të përqendrohet në reforma dhe në veçanti në luftën kundër korrupsionit. Ajo i bëri këto komente gjatë një vizite në Kosovë në prag të debatit në Parlamentin Evropian, i cili do të diskutojë raportin për zhvillimet në Kosovë më 22 nëntor. Debati ndodh në prag të fillimit të dialogut ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Kosovës për liberalizimin e vizave, si dhe vendimit lidhur me propozimin e Komisionit Evropian që Serbisë t'i jepet statusi i vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian. Serbia nuk do të jetë në gjendje të përmbush kriteret themelore për antarësim në Bashkimin Evropian nëse çështja e Kosovës mbetet e pasgjidhur. Mosgatishmëria për bashkëpunim me fqinjet është problem për qëndrueshmërinë e Ballkanit, tha zonja Pack, e bindur se Bashkimi Evropian nuk do të gabojë sikur me rastin e Kipros, e cila u antarësua pas zgjidhur problemet me fqinjet. Beogradi tha jo duhet të zgjidhë ndërmjet të armës apo të kaluarës së tij. Ndërsa sa i përket Kosovës, ajo tha se institucionet kanë dëshmuar një përpjekje për të përmbushur kriteret dhe zbatuar reformat e nevojshme për integrim, por ende ka punë për të bërë. As I said, some reforms have been initiated, some things have been done. Disa reforma janë nisur dhe ca gjëra janë bërë, por duhet të them se duhet të luftohet korrupsioni në të gjitha nivelet. Korrupsioni është sëmundje për Kosovën, është si kanceri dhe ju duhet ta luftoni atë, tha zonja Pack. Gjatë ditës ajo qëndroi edhe në veriun e Kosovës për të parë nga afër situatën në atë zonë ku po vazhdon bllokimi i rrugëve nga serbët që kundërshtojnë shtrirjen e autoritetit të Prishtinës në atë pjesë të Kosovës. Zonja Pack tha se plani i kryenegociatorit të Kombeve të Bashkuara, Marti Atisari, po funksionon shumë mirë në pjesën tjetër të Kosovës dhe ai duhet të zbatohet edhe në veri. Ajo i cilësoi barikadat në veri si veprime jo demokratike që dëmtojnë të drejtën themelore për lirinë e lëvizjes. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.